Anipse nuk kanë ulse në kuvend të premte nuk pan para këti institucioni. Kjo për t'i kujtuar deputetve të vetëvendosjes ka uzën të cilën e kundërshtuan fuqishëm bashk me ta. Antarët e Partisë Social-Demokrate këtu i dekoruan me medalje deputetet e vetëvendosjes në shenjë falënderimi për punën e bërë në themelimin e asociacionit. Në fakt, ky aksion simbolik u bën në ditën kur Kryeministri Albin Kurti po raporton para deputetëve në kuvend për takimin që pati në Bruxelles. Ka vendosur mja sjell Kosovës një zajednic halo më të keqe se sa ajo që parashihen marrëveshjet e 2013-s dhe 2015-s. Krejt këtë punë, krejt këtë kompromis, është ka e bën Albin Kurti në dam të Kosovës vetëm e vetëm për me rujt pushtetin dhe qeverinë e tij. Krasniqi tha se kjo parti do të vazhdoj të kundërshtoj themelimin e asociacionit me çdo fuqi që ka. Po na vjen një asociacion i cili problemin me Kosovën e Serbin nuk e zgjidh, në anën tjetër e lën konfliktin ndër etnik brenda dhe e lën tokën e pleshme për pushtetet, për pushtetarët populiste autoritar si Albin Kurti kënej, si Aleksandër Vučić anej. E përderisa antarët e PSD-s undan medalje deputetëve të vetëvendosjes, deputetët e Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, brenda kuvendit me lule i a bën për hajër zajednicën vetëvendosjes.